Fakti që janë shtuar fondet dhe shtuar projektet nuk i shton kot. Bashkimi Evropian fondet e veta në qofë se nuk ka plan që të nabej shpejt antarë të tyre. Do të bëhemi shpejt dhe ju do të keni një rol dhe funksion në këtë rrugëtim sfidus dhe të ardhmes së shqiptarë. Është një arritje madhe që universitetet shqiptare kanë filluar prej 3-4, maksimumi 5 vitesh që futen në rankimet botërore universitare. Ne nuk kemi qenë fare të rankuar si institucionet arsimit lartë. Por, në vitet e fundit, sidomos në këto 2 vitet e fundit, universitetet shqiptare dhe në veçanti Universiteti i Tiranës gjenden pothuajse në gjithë rankimet e rëndësishme botërore. Dhe ajo që duat ju siguroj juve dashur student dhe pedagog është që Universiteti i Tiranës në të gjitha rankimet në rangun ndërkombëtar është në një pozicion të mirë dhe në rangun kombëtar është institucioni më i rankuar në vend. Me diferencë shumë me institucionet tjera publike dhe jo publike të arsimit lartë. Për sa i përket njërit prej faqeve rankuese që është në diskutim kohët e fundit, këto 2-3 ditë, do t'ju them që është një rankim në përpunim, sepse është një rankim që rezultatin e nxjerr në vitin 2024, që më të mirët të mbështeten me bursa dhe të vijojnë mbështetja e tyre, të kemi përgjysmime të tarifave dhe shumë politikat e tjera të cilat ne sot në lehtësojnë që edhe të mbështesim programet prioritare në vënd, ashtu si kurse filloi në vitin 2022, vitin akademik, pra 2022-2023, mbështetja me bursa të cilat garantojnë pagën minimale për studentët excelent dhe ato që zgjedhin programe prioritare për të studuar dhe më pas për të garantuar që të punojnë pra në vënd.